Partia Demokratike nëpërmjet kryetarit saj Lulzim Basha prezantoi sot një pako ekonomike me një vlerë të përgjithshme prej 312 milion eurosh, e zbatuar brenda një periudhe 6 mujore për ta nxjerrë vendin nga kriza ku është futur pas pandemisë koronavirusit. Për këtë, por edhe për çështjet tjera ekonomike do të kem një bisedë tani me ish deputetin demokrat Florion Mima, ish zëvendës ministri i financave. Faleminderit që jeni këtu. Mirësevgjë. Kënaqësi, sa realiste është kjo pako që propozon Partia Demokratike, sepse ti jesh në opozitë dhe të bësh prezantime, propozime është me thjesht se sa të jesh në pushtet dhe të administrosh paratë të taksa paguesve. Jeni absolutisht i sakt në konstatimin tuaj dhe po e filloj me këtë që Partia Demokratike me një ndjenjë patriotizmi, me një ndjenjë realizmi dhe përgjegjësie, lançoi këtë paketë jo për t'i bërë kashëllik. Qeverisë nuk e ka bërë kur gjatë gjithë këtyre muajve të rënd të pandemisë, është përpjekur me modesti, por dhe me profesionalizëm dhe integritet, paraqes paketa për të tërhequr vëmendjen, apo për të zgjuar nga gjumi letargjik qeverinë dhe për t'i treguar se ku duhet të vërë gishtin. Me këto para që ka, vendi ynë, mund të ishim në qeveri. Më besoni ke kjo që ju them, mbrëm që i është dhëndore e fundit paketës, thash është diskutu me një ndjenjë patriotizmi, njësoj si kur të këtishim qeveri dhe logarisnim qindarkat. I ka mundësin? Po, po ku mund të hiqet, ku mund të meret e këshumë e rallë. Cilat ishin disa nga para kushtet që quen në përgatitin e kësaj pakete? E para ndima direkte e diri sotme, fare e ullët. 0.8% e PBB-s, e përkëthyre në shifrë absolute, rrët 101 milion dolar, ka që shifra e fundit që ne kemi nga thesari shtetit, nuk i bënderë Shqipërisë. Shtete më të varfra, më të vogla, më të pamundura se Shqipëria, nga dhe këtu, afër nesh, Kosova, pa diskutim, Maqedonia, që është goxha më lartë se ne, pardje, Maqedonia ka miratuar paketën e 450 milion euro. Shqipëria, e vetëm e paketë drejt për drejt, është 101 milion euro. Nisur po ashtu nga sinjalet që kemi për një përkeqësim të mundshëm në muajt e vjeshtës dhe për të alertu qeverinë në mënyrë që të jetë vigjilente dhe të operojë në fushat më sensitive që ekspertët tani kanë identifikuar, që janë, po themi, arsimi dhe shëndetësia, si dhe nisur nga gjendja katastrofike ekonomike që ka ardhur si rezultati këtij qeverisjes, si rezultati tërmetit dhe si rezultati pandemisë, rreth 70% e bizneseve raportojnë rezultate negative, pra humbje në librat e tyre, rezultate me të kuqe, dhe dje ka qenë Fondi Monetar Ndërkombëtar, i cili e ka rishikuar në ulje rënjen, ose më saktë në rritje rënjen ekonomike, nga -5% e GDP-s në -7.5. Ne kemi arsye të besojmë që edhe 7.5-a minus do të jetë lule. Ne parashikojmë që shifra reale në fund të 2020-ës do tjetë midis 9-ës dhe 10-ës, që do tjetë një katastrofë. Konstatim nga Berzhi në Moskaboj, minus 9%. Berzhi është ke minus 9-a. Pra, me të gjitha këto parakushte, dhe thash me të ndjenjë patriotizmi që e karakterizon opozitën, opozita nuk është për të talur, si shbënë Zoti Rama, me barcaleta, me humore, me shalki, dimë dhe ne barcaleta, plot me perime a frutat tjera, ne rezervojemi, sepse nuk është momenti në këto ditë të jetë vështira për popullin dhe ekonomin, që ne të shkëmbejmë batuta dhe humore. Nga do të hiqen këto para dhe të jepen në formën e asaj që në ekonomin jetë si para të hedhura me helikopter për ata që kanë më tepër nevoj? Unë besoj se në të 5 fushat që janë arsimi, shëndetësia, individi, i ku do ndodhur ai, biznesi vogël dhe biznesi madhë, qëndra, epiqendra e gjithë saj pakete është individi shqiptar. Është individi cili për shkak të pandemis ka humbur të ardhurat që i vinë së rrjedhoje punësimit, dhe për këtë Partia Demokratike ka sugjeru një ndim të menjëhershme për 6 muaj resht, prej 16.000 lekësh, plus pagesën e papunësis që duhet ta përfitoj ligjërisht, por që nuk e përfitojnë, po thuj se asnjë për i tyre, nga sistemi sigurimeve shoqërore. Këta individ kanë qenë të gjithë të siguruar, kanë paguar kontributet e tyre dhe një pjesë e kontributit është pikërisht për të mbuluar mungesën e të ardhurave në rast se kjo do të shfaqet dikur në vitet në vijim.
Pra, individi që ka humbur vendin e punës është qendra. Tjetër individ është mjeku dhe infermieri që përballen për ditë. Ne jemi dëshmitar të një të themi talljeje me ta, duke luajtur me fjalën janë apo nuk janë në vijën e parë të frontit. Dhe doli që vija e parë e frontit ishin vetëm mjekët që punojnë në këto dy spitalet Covid. Nuk është ashtu. Të gjithë mjekët në Republikën e Shqipërisë janë në vijën e parë të frontit. Në qoftë që janë ata që punojnë në parambulancën, në kujdesin parasor. Pra nga mjekët e familjes deri ata të spitalit infektiv. Absolutisht. Të gjithë ata duhet të përfitojnë pagesën që ka premtuar Zoti Rama, dhe ne nuk është se dhamë një shifër tjetër, 1000 euro në muaj shtesë për vujtjet dhe picirin që ato po heqin në gjithë të muaj është fare e natyrshme dhe e përballueshme nga buxheti i shtetit. Po kështu infermierët marrin 500 euro. Është propozuar që pagesa e papunësisë pagesa e ndihmës ekonomike të dyfishohet. Ne sot jemi në nivele qesharake të ndihmës ekonomike për familje me mungesë të ardhurash. Niveli është 13.000 lekë të vjetra në muaj për një antar të një familje. Pra një familje me dy antar merë gjithsej 2.600 lekë. Qëfar do të bëjmë përpara me 2.600 lekë? Minimalisht duhet dyfishu. Dhe nëse qeveria gjen, dhe besoj që duhet gjej, pa tjetër, mundësin, sepse janë qindarka krasuar me thesin e madh të bugjetit shtetit, ajo duhet tre fishuar, duhet katër fishuar, pasi këto janë shtresa me fare pak të ardhura dhe është njësoj që familja jonë e madhe i ka braktis dhe i thot dilin i zot vetës me 26.000 lekë të vjetra në muaj, me cilë do paguj dhe dritat, do paguj dhe ujin, do blej dhe ilaqet, do... Dhe duket një mision i pamundur në fakt në fund. Është e pamundur pra. Me këto, po kështu për pensionistët. Pensionistët vërtet e kanë një të ardhur, po kjo e ardhur ka ardhur si rezultati kursimeve të tyre në fondin e kujdesit pensional. Çdo vit kanë hequr para dhe sot po përfitojnë djersën e tyre mbrapsht. Por ato kanë kosto shtesë, kanë nevojë për maska, kanë nevojë për doreza, kanë nevojë për dezinfektant në kështu me radhë. Dhe është propozuar një shumë simbolike, do të thosha, rreth 2.000 lekë të reja në muaj për 6 muaj rresht. Po kështu ka masa, të themi, për shkollat, për biznesin e vogël, i cili po ashtu do të përfitoj një çek të menjëhershëm, rreth 1.000 euro, për të përballuar pagesën e qeras, rinovimet e premisave të tyre. Shpenzimet operative. Shpenzimet operative edhe kështu me radhë. Po ashtu dhe biznesi i madh do t'i mundsohet, nga ajo që ne kemi sugjeruar, që të ketë akses më të drejtë për drejtë, më të lehtë, më të menjëhershëm në dy garancitë sovrane që janë lëshuar, ku ato duhet përfitojnë, por nuk kam pse përballojnë koston e interesave të shtuar të bankave, është propozuar një kufi prej 2% dhe qeveria detyrimisht duhet kompensoj gjithë diferencën nga dyshi tek interesi që do të çarxhoj banka. Kjo ishte me pak fjalë paketa e propozuar nga Zoti Basha. Një paketë prej 312 milion eurosh në total për 6 muaj, por si pas Partisë Demokratike, këto para janë ekzistuese në buxhetin e shtetit, apo do duhet që të anulohen disa shpenzime, disa investime të lihen për një periudhë të më vonshme dhe të përdoren për këtë fazë që Partia Demokratike e quan për rimëkëmbjen e ekonomisë dhe menaxhimin më të mirë të situatës që na ka sjell pandemia? Absolutisht, ne kemi arsye të besojmë që parat janë aty, po ju përmend vetëm një zë, zëri i PPP-ve, për këtë vit është 132 milion euro. Pra rreth 1/3, më shumë se sa 1/3 e kësaj shume që nevojitet, gjendet vetëm me stopimin e këtyre partneriteteve publike-private, totalisht të panevojshme, shpesh edhe korruptive, po themi një nga... Këto është afera inceneratorve. Për ditë po lexojmë shifra, edhe dje ka pasur një pagesë për incenerator, që ende nuk janë ngritur. Dhe qeveria fillon dhe në vend që të paguajë njerëzit e vetë, për çfarë ekziston ky shtet? Arsyeja e vetme për cilat shteti ekziston është i dalë shtetasve vetë në krah në momente të vështira. Po për çfarë duhet në periudhë pandemie ti të lançosh një rrugë me lotë fier, ku vetëm 50 kilometra është gjurmë e re dhe fatura totale është 1.2 miliard euro. Nuk ka nevojë Shqipëria për këto. Pra, po të shikohet me këtë ndjenjë realizmi dhe patriotizmi, parat janë aty dhe kjo paketë nuk e afron shumë, por të themi i bënder Shqipërisë, sepse nuk është më e shkëputur nga vendet fqinje, nuk po flasim për vendet e tjera, ku shuma ka arritur 10 edhe 15% e GDP-së.
Nëse veprohet në këtë mënyrë, a ka rrezik që të kemi kosto afatgjata në kuptimin që këto kompani private që kanë kontrata koncesionare ta çojnë shtetin arbitrazh dhe të marrin shuma më të mëdha, ashtu siç ka ndodhur në kaluarën. Politikë i Partisë Demokratike ka qenë i qartë mbasi ekipi juristëve saj është marrë gjatë me ekzaminimin, me ulumtimin e këtyre rasteve. Dhe ajo ka thënë që çdo kontratë e lidhur në keq besim të popullit shqiptar jo vetëm që do të anullohet, por përgjegjësit do të përgjigjen për gjithë dëmin që i kanë shkaktuar Arkës përbashkët. Ato para janë të popullit shqiptar, nuk janë të zyrtarëve të shtetit. Edhe zyrtarët e shtetit do të përgjigjen për të gjitha dëmet që kanë kriju. Megjithatë, shtetit mund të krijojnë kosto. Kemi shembuj konkret nga faturat e arbitrazhit. Juristët besojnë, juristët e Partisë Demokratike, sot në opozitë dhe nesër në qeverisje, besojnë dhe kanë arsye të forta për të ecur në këtë rrugë, që të gjitha aferat korruptive kanë efekt juridik pothuajse nul nëse ato janë bërë në keqbesim të popullit shqiptar. Kjo është shpjegimi që thashë që mund t'jap, unë nuk jam i fushës, por besoj verbërisht tek kompetenca e tyre profesionale. Ndërkaq që duket si kur dita e sot me ka qenë një balafaqim planesh ekonomike dhe do të ishte më mirë për klasën politike në vend që të kishim balafaqime dhe për plasje planesh të tila në vend të zënkave të zakonshme. Me gjitha të kryeministri ka shpalur prej disa ditësh disa nisma të ti që lidhen me biznesin e vogël, heqjen e tatim fitimit dhe të të vëshës, rritjen e pagës minimale edhe në sektorin privat. I shikoni si nisma që mund të japin efekt? Janë të vonuara në mendimin tuaj? Mund të vite kë koha, janë apo janë të vonuara, më vonë, por më lenit të sqaroj diçka. Unë, kur ka një gjithë mirë në kampin tjetër, nuk nguroj, pamërsisht se është ide e kundërshtarëve tanë, jo e armiqve tanë, ne nuk jemi armiq, dhe nuk duhet jemi armiq. Shpesh Zoti Rama na trajton si armiq të ti, por kjo është punë e tij. Të vim ke paga minimale. I pari që e ka lançuar dhe s'është merit që e ka lançuar i pari. Kjo është çështje kohe. Qëlloj që ishte konferenca e jon më përpara se e Ramës, ka qenë Zoti Basha. Por po ta shohësh planin për prezantimin e pagës minimale 30.000 lekë të reja, do mos gaboj është 300 euro, që i bën rreth 36.000 lekë të reja. Ai është pjesë e një pakete shumë gjithëpërfshirëse, që fillon me uljen e kontributit sigurimeve shoqërore, nga rreth 28 që është sot në 18 nesër, vazhdon me uljen e tatimit mbi të ardhurat personale, nga 23 që është shkalla marginale sot në 9. Pra, të gjitha këto të kombinuar së bashku, të lejnë mundësin që ti këtë mas ta përkthesh në të mirë të të punësuarve, pra atyre ti rritet paga reale, por të mos jetë kosto për biznesin. Zoti Rama nuk prezenton asë një nga këto, pra asë nuk do t'uli kontributin e sigurimeve shoqërore, asë nuk do t'uli tatimin mbitarat personale, po thotë unë e urdhëroj, ti nuk e asë një tagër të urdhërosh biznesin, se sa paga është tregua i cili do t'a vendosi, se sa është paga. Po këshu vim tek dy lëvizit e tjera. Lëvizja e parë për të rritur kufirin e registrimit në të vëshën nga 2 milion në 10 milion, në vetë vete nuk është e qortushme. Pra është mas që unë e përshëndes. Është një gabim që ne na ka ndodhur në vitin 96, kur ne kemi qenë në pushtet. Po ishte gabim që rrithe jo vetëm nga padia jon, por edhe nga sugjerimi i miqve ndërkombëtar që na asistuan. Ka qenë Fondi Monetar Ndërkombëtar. Nëse ju kujtohet, ligji ka kaluar në 95-ën, Shqipëria në atë kohë ishte fare e vogël në sensin e bizneseve. Dhe bizneset që bënë 20 milion të vjetra, qërkullim në vit, ishin me gishtat e dorës, dhe u prezentu një kufi shumë i ullët, sepse kjo ishte Shqipëria. Për hirtë vërtetës, kanë qenë dy ministra financash socialist, kja e kuptun që me 2 milion nuk mund të administrosh dot, sepse numri i bizneseve filloj të rritë vit mas viti. Dhe Zoti Male dhe Zoti Angjeli bënë lëvizet e dura, dhe qunë nga 2 në 5 dhe nga 5 në 8. Sot jemi, aktualisht jemi ke dyshi, dhe dyshi është prezentu para një viti. Pra një qeveri e përgjeshme, gjë e parë fare që duhet bëjë është të bëjë një vlerësim. Ora e ulëm kufirin e regjistrimit nga 5 e qumë në 2. Qarë në dha? Në dha në i të ardhur shtes, të ardhurat kanë rënë. Numri u rritë të mërësisht. Ngarkesa për inspektor u rritë të mërësisht. Për mbushja vullnetare, është rritura për është ullur. Po të analizohen të gjitha këto, të tregon që veprimi jotë për ulljen në 2 ka qenë totalisht i gabum.
Ne e parlemrum. Mendon që ne kemi qelsin e art? Absolutisht jo. Por ne vinim nga një përvoj e administrimit të vëshës. Dhe i tham që mos e bëj këtë gabim. Gjithsesi sot, ai kthehet mbrapa dhe do ta çojë ke 10-ta, ne gjykojmë që 10-ta është e papërshtatshme për momentin, duhet rritur edhe pak. Aq sa ç'themi ne, nuk është se e ka caktuar niveli të themi politik i opozitës. Janë ekspertët ato që merren me këtë punë. Janë disa ingredient që futen përzihen dhe të del një me një formulë shumë të komplikuar se sa është kapaciteti që mund të administrojë Shqipëria. Dhe ne na del diku tek rreth 14 milion. Zoti Rama 14 milion që ne ka marrë për sa i përket tatimit mbi të ardhurat dhe mbi 14 do të kemi tatim fitimi me normën e tij 15% dhe poshtë 0. Ktu kemi një problem dhe ne kemi qenë kundra kësaj. Kur ti prezanton një masë mbrojtëse me taksim 0, ka kuptim kur niveli i ndarjes është fare poshtë. Pra në qëpëse do ishe 2 milion, një biznes që është 15, nuk i manipulon shifrët e ti që të vi tek 1.5 që të marri trajtimin preferencial. Por në qëpëse është 15, ti eshi bindë që edhe pa bërë asë një ile, do uli ritmet e shitjes vetëm që të bike 14 dhe të shmangi 15% të të ardhrove. Ky nuk është evazion, kjo është shmangje tatimore. Gjithsesi në Amerikë thonë, thjesht për ashtu, dalimi mes shmangjes dhe evazionit është vetëm trashësia e murit në burg. Por, gjithsesi, thash shmangja në legislacionin shqiptar është ligjore. Dhe gjithë do tentojnë të ulen poshtë 14-ës dhe të përfitojnë trajtimi për... Prandaj e shoh defektoze këtë mas të zotit Rama. Edhe diçka tjetër, një prej shtyllave të buxhetit për vitin e ardhshëm do të jetë rindërtimi dhe duket se ai do të jetë një zë kryesor në buxhet edhe për disa vjet që do të vinë. Mendoni se do ta pengoj rritjen ekonomike parashikuar edhe sot nga FMN-ja që ndonë se thot do të ketë një tkurje të ekonomisë, sërish do të jemi në vlera pozitive. Në tërsi, procesi i rindërtimit dhe alokimi i fondeve të posaçme vetëm për këtë proces, mendoni që do të ketë një ndikim negativ? Unë gjykoj që vitin tjetër faktori më madhor që do ndikoj pozitivisht në ekonominë e vendit është rotacioni politik. Vitin tjetër ne kemi zgjedhje, të gjitha polet, të gjitha sondazhet sugjerojnë që ne do të kemi rotacion politik dhe në këtë rast energjit dhe shpirti si përmarës i shqiptarit do të shpërthejnë. Ne kemi bindje absolute që vetëm të dy faktorë, shëqyruar me një qeverisje kokullur, me një qeverisje të thjesht, të vogël, duar shkurtër që nuk do fusit duar në gjepat e tatim paguzve shqiptar, do të kthehen në një faktor pozitiv që do jenë një ortek në të mirë të vendit. Unë jam shpres plot që 2021 do jetë vit jashtë zakonisht i mirë krasuar me ku jemi sot, jo me prishmërit e një vitit zakonshëm. Edhe pse kjo qeveri me ndonë se ka bërë një punë shumë të mirë dhe nëse do të ndodhë rotacioni, me ndonë se i ka lënë pasarësit një teren mjaft më të shëndosh nga jo që gjeti. Nuk më rezulton kështu. Sinqerisht, po që se do të ishte, kam kurajën të thoja që po. Gropa që kjo qeveri i lënë është e pa imaginushme. Me kaqë sa dim, ne jemi të friksuar nga jo që dim. Por nesër në zyrat e shtetit, ne do të mësojmë detaje që besoj do të jenë të frikshme. Të shpresojmë se nuk do të jetë kështu. Faleminderit që ishit këtu. Ju lutem.